Me 19 maj, futbolisti ekipit të Kosovës Miljot Rashica u bë baba për herë të parë. Bashkëshortja Belgjis soli në jetë djalin të cilin çifti vendosën ta quajnë Tian. Dy muajt e parë të Tianit kaluan në Gjermani dhe duket se pas hapjes së fluturimeve, kthimi në Kosovë në ditët e para të korrikut ka qenë më i lehtë për familjen Rashica. E me të kthyer, festa nuk ka munguar. Përkundër kufizimeve, shkaku i pandemisë COVID-19, Belgjis fundjavën që lan pas në Vushtrek organizuara hengun për djalin, ku kanë qenë të ftuar një numër prej rreth 30 familjarëve. Meqense me rastin e martesës Miljoti dhe Belgjis nuk kanë bërë dasëm, me gjasë një organizim të tillë e kanë parë të nevojshëm pasardhjes në jetë të Tianit. Me një imazh të kuruar nga Libertas Makeup, ku dominon ngjyra kaltërt, bashkëshortja Miljot Rashicës ka bërë që të gjithë sytë të jenë drejt saj. Këto janë vetëm disa prej pamjeve nga hengu organizuar për Tianin, të cilit i urojmë shëndet e jetë të gjatë.